Domi, aftohet me këto qytetet vogla apo desa arkivi janë synimet kryesore? Të paktën në këtë ofensivën e pranverës. U mendoj që Rusia do të tentojë që të shtyjë në ofensivën e pranverës, në e verës, më saktë, sepse pranvera pothuajse iku, por në të njëjtën kohë mendoj se duhet të presim që do të ketë edhe një ofensivë nga Ukraina. Do të doj sigurisht pak kohë që të gjitha këto armatime dhe gjithë kjo ndihmë të vijë në terren në Ukrainë, por mendoj se në momentin kur kjo të mbërrijë, Ukraina do të ketë një mundësi shumë reale për të bërë një kundërpërgjigje të fortë. Aqë më tepër, sidomos në që vëse do të përmëndu këtu ata të mësën, që janë këto Army Tactical Missile Systems. Po, Atakams, po. Atakams, të cilat kanë mundësin që të depërtojnë edhe në baza të thela brënda për brënda Rusis. Edhe pse unë ndoshta mendoj që mënyra me mirë për të përdorë këto nga ana e Ukrajinës nuk do të ishte goditja në teritorin e Rusis, por në ato teritori që Rusia ka marë nga Ukraina, duke shkatruar të gjithë forcët e tyre të mobilizimit, të furnizimit, por edhe bazat e tyre kryesore, sidomos ato baza ajrore në cilën ngrihen helikopterët, apo në cilën mbahen edhe furnizime logistike për luftim. Ne e nisëm me kërcënimin më të fundit të Kremlinit, që dukshëm vjen pas miratimit paketës 61 miliard dolar amerikane, me 1 miliard dolar që kanë nisur tashmë të shkojnë si ndim para prake në Ukrajina, apo edhe pas deklaratave të Macron, edhe pse kanë kaluar muaj. Me gjitha të, është Kremlini shqetësuar, zoti Qiriazi, dhe këtu referohen faktit që Dimitri Peshkov, zëdhën si Putinit, reagojnë ditë më parë duke thënë që Anglia është ajo që po nxit, jo vetëm Ukrajinën, por të gjithë Europën që shkojnë drejt një përshkallëzimi dhe për ta përfshirë të gjithë Europën drejt një konflikti të rrezikshëm. Dhe këtu e quan Rusia një përshkallëzim të drejtë për drejtë. Dhe i referohet një deklaratë të sekretarit jashtëm britanik David Cameron, kur dua ta citoj: ne i dërgojmë armë Ukrainës, pastaj vendos kjo e fundit se si të përdor. Tani i ka dërguar, ju përmendët pak më parë, sisteme me rrezet mesme veprimi, megjithatë kanë deklaruar që Ukraina, nëse do ushtria Ukraina, se mund të depërtojë edhe brenda territorit rus. Tani këtu mbetet në dorë të Ukrainës, pastaj i përdor si përdor, dhe fakti që Britania për shembull e ka furnizuar me këto raketa nuk quhet përfshirje? Tani tregtia e armëve është e ligjshme. Kjo dihet, të gjitha vendet e kanë bërë. Rusia është duke bler nga Korea e Veriut, ka patur një marrëveshje për atë kohë, nga Kina, nga Irani ka marrë, kështu që nuk ka asnjë gjë për të kritikuar. Sigurisht Rusia do të bëjë lojën e saj, do të thotë që ky është një sulm i NATO-s në forma të tjera ndaj Rusisë, ku e gjithë NATO është duke përdorur Ukrainën si mashën e saj për të arritur objektivat strategjike në drejt Rusis, dhe ndonëse mund të jenë të vërteta ose jo, pavarësisht kjo nuk ndryshon faktin që këto vënde nuk janë të përfshira drejt për së drejti në konflikt me Rusin. Pastaj, mendoj të gjitha këto janë në fushën e më shumë në lëmin e kërcenimeve që bënë Rusia, dhe duke qënë se, si thot populli, nuk ke qatë i bësh gomarit i bisamarit, normalisht këtë zëmërim Rusia do të shpre me Ukrajinën, pra duke kërcenuar që veprimet e saj taktike bërthamore do t'jenë kundër Ukrajinës, apo qofte dhe, le themi, goditja e radhës e madhe do t'jetë në mbikuris të popullit Ukrajinës edhe të shtetit Ukrajinës. Dhe kjo është fatkeqësi, për të thënë drejtën, edhe është fat pak tragjik i Ukrajinës, por tashmë është e përfshirë në këtë konflikt, le themi, konflikt të ftohtë midis NATO-s edhe Rusis, dhe konfliktin e nxehtë ka brenda në shpinën e saj.